Rritja ekonomike në Shqipëri rezultoi më e lartë nga se pritej me 3.6% gjatë këtij viti, e nxitur kjo edhe nga sezoni turistik. Ekonomistja pran Bankës Botërore, Hilda Shiaku, bëri me dije të dhënat nga raporti i Bankës Botërore për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Shqipëria pritet të ketë një ngadalësim të lehtë të rritjes ekonomike vitin e ardhshëm me 0.1%. Siç e thash, rritja ekonomike pritet të ngadalësohet gjatë vitit 2023 për Shqipërinë. Ne presim që rritja ekonomike të arrijë në nivelin 3.6%. Ndërsa për Serbinë, Maqedoninë e Veriut, Bosnjë-Hercegovinën, në 2024 parashikohet sërish me rritje ekonomike. Parashikim ky i mbështetur nga rritja e konsumit dhe investimet e huaja. Në Kosovë, rritja e prodhimit të brendshëm bruto u ngadalësua me 3.2%. Kjo për shkak të përballjes së kushteve të jashtme sfiduese. Megjithatë, situata mbetet pozitive. Në të njëjtën kohë, mungesa e fuqisë punëtore vazhdon të jetë një ndër shqetësimet kryesore të ngritura nga bizneset. Ekonomistja pranë Bankës Botërore, Natasha Rovo, nënvizoi rëndësinë e hapjes së vendeve të reja të punës për të ulur nivelin e varfërisë. Faktor kryesor për uljen e varfërisë në Shqipëri është rritja e punësimit. Ulja e varfërisë po vijon, por me ritme më të ngadalësuara, pasi familjet po përjetojnë akoma çmime të larta. Këto çmime ndikojnë tek shtresat në nevojë krahasuar me grupet e tjera, ndaj duhet një mbështetje. Sipas saj, rajoni duhet të fokusohet për rritjen ekonomike edhe në sektorin e bujqësisë. Fokusi është për bujqësinë e gjelbër që në Shqipëri punson rreth 35% të njerëzve, kështu që ka nevojë për një rritje të aktivitetit, por edhe qëndrueshmërisë. Pavarësisht goditjeve të shumta, Ballkani Perëndimor ka qenë në gjendje të shënojë një rimëkëmbje ekonomike që pas pandemisë.